të shtypjes dhe terrorit ndaj një komuniteti me lidhje të veçanta me Perëndimin, komunitet katolik, zona që tradicionalisht votojnë djathas, personi që me sa duket tani po kalon pas meje, zgjodhi të kandidoj persona me rekorde kriminale, ndonëse në komunitetin katolik, nuk mungojnë si çdo komunitet tjetër, profesor, artist, sportist, njerëz të nderuar, përfaqësues të vlerave më të mira që mbar ky komunitet. Ky keq informim dasha keqes. Shko aty se aty kemi punë jo këtu. Ky informim dasha keqes bëhet edhe më cinik sepse mbart